Mbledhja sot me kishte në rendin e ditës vetëm një çështje, e ndarë në dy grupe problemesh. Problemi parë kishte të bënte me gjithë angazhimin ton si Parti Socialiste dhe të mazhorancës socialiste në parlament për diskutimin në mënyrën më serioze të mundshme të neneve të projekt kushtetutës. U diskutu gjithçka ka të bëjë me mënyrën se si do të operohet në këtë drejtim. Pra, propozimet dhe vërejtjet e deputetëve, konsulta me grupi, me komisionin kushtetues dhe ekspertët përkatës dhe mënyra se si do të ecet në parlament për këtë çështje, duke i dhënë mundësi opinionit publik që të ndjekë gjithë seancat e diskutimeve të deputetëve për çështje të rëndësishme ose të diskutueshme në të projekt kushtetues. Si një proces shumë i rëndësishëm që opinioni publik të ketë informacionin e duhur për gjithçka ndodh në parlament dhe për gjithçka diskutohet për projekt kushtetutën që do të jetë kushtetuta ardhshme e Shqipërisë së Re. Po, është krijuar një vakum në Partinë Socialiste nga kalimi në postet ministrore të disa prej ish sekretarëve. Si do veprohet për zgjedhjen e sekretarëve të rinj? Kjo është një çështje që do diskutohet shpejt në mbledhjen e komitetit përgjithshëm drejtues të Partisë Socialiste, mbledhje e cila në radhë parë do diskutojë për gjithë masat organizative për kurrizim sukses të referendumit. Edhe pastaj do të siç u vendos edhe sot, do diskutoj edhe për të bërë plotësimet e nevojshme që do të gjykohen të arsyeshme në rrugën institucionale, edhe në grupin parlamentar, në drejtimin e tij, edhe në struktura drejtuese të Partisë Socialiste.